Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka refuzuar që t'i përgjigjet pyetjeve si pjesë e hetimit të shtetit të New Yorkut lidhur me praktikat e biznesit të familjes së tij. Zyrtarët shtetërore akuzojnë organizatën Trump se ka mashtruar autoritetet në lidhje me vlerën e aseteve të saj, në mënyrë që të marrë kredi me norma të favorshme dhe të përfitojë lehtësime tatimore. E ndërsa nga ana tjetër Trump mohon çdo keqbërje dhe ka thënë se ky hetim është një gjuetë shtrigash. Një orë pas i hyri në zyrë në New York, ku u mor në pyetje nën hetim, Trump lëshoi një deklaratë përmes të cilës kritikonte prokurorën e përgjithshme të New Yorkut për hetimin e iniciuar ndaj atij. Vite të tëra pune dhe 10 miliona dollarë janë shpenzuar në këtë sakt të gjatë dhe pa ndonjë vlerë. Unë nuk pranova të përgjigjem pyetjeve në bazë të drejtave dhe privilegjeve që i jepen çdo qytetar nga Kushtetuta e Shteteve të Bashkuara, shtoi ndër të tjera Trump. Bëhet me dije se kur të mbarojë hetimi, prokuroria përgjithshme e New Yorkut mund të vendosë nëse do ta padisë Trumpin ose kompaninë e tij për të kërkuar ndëshkime financiare.